E mi kthyer me Emir Zaimin nga Art Motion. Emir, si e a Emir? Mirë, faleminderit. Qysh jeti, qysh po të shkon? Mirë, faleminderit. Qysh kalon me mbrëm? Super. A dole, a e kshyre prime? Ja, të kuptoj që e kena me të kshyre. E kena kri obligimin, se do mos... A shumë me të shtunën me dalë, e kena shty. E kena shty për një dit, e prem tja mo, sa të është bigu nuk është e dalë me ve. Je me ofertën, ofertën për javën arshme nga të dakatër me djetë, shka në ofron Art Motion? Në nëntori po vjen, dhe kena pru dhe tituj 3. Ndoku një taj të nura 21 është Jackie Kennedy, është gruaja, ka qenë është gruaja e presidentit Amerikan John F. Kennedy, edhe kënë një se aktivisti e por për drejtat e Afrikano-Amerikanëve në shtetet e bashkuarat e Amerikës. Në rrimo, kur ka ndru jetë buri soj, ajo ka kërku që arkivullin e soj me mbojt Afrikano-Amerikanë. Në të pëndjek, kush ko qef me ditë për të drejtat e njëriot në atë ku. Dokumentar të shtunën që nga vjen në ora 21, shtunën e ardhshme, është The Fake Sheik, është një gazetar britanik, i cili maskohet edhe i ndrën identitetet, edhe i fut në grasë familjen mbretërore, yje të sportit politikane, të famshmit, edhe publikun e gjërë. Shumë interesant, veç të epizoda jenë, po jenë tepër të mira. Ndoku 2, ma shumë njët për jetën e kafshëve të egra dhe natyrë, kena dy dokumentar fantastik, të mërkurën është Serengeti, është një rajon e Serengeti në Afrikë, edhe dokumentarin ndjek jetën e përditshme të kafshëve atje. Edhe të dielën ura 21 është Dynasties, dokumentar me legjendën e dokumentarëve të BBC-s, David Attenborough. Ka 5 epizoda, ndjek 5 kafshë të ndryshme, të cilat janë specie zhdukje, edhe narracionin fantastik e ka. Në dhe të kusur vjetë, s'po plakët. Të kafshë të kanë ma i gjatë. Në epizod të serialet, kena fut një termin 3, gjdo mbrame, me thonë, gjdo dit, në ora 12 pas 5 natës, është Vikings, është ka qef me bo binge watching, gjdo dit, kena me pas, mundësin me po, Ragnar Lothbrok, një fermeri që një ngritë dhe u bo lideri vikingve, dhere sa ka pushtu, më s'pa thonë, kejtë Evropën, po shumicën. Edhe unë javë sugjeraj. Vikingu ka u kënë fantastik, në ashtë edhe me këshyre dhe njerë për fillimit s'kësha pritu. Unë një dy sezona e kënë këshyre, mas një kohë, personajë gërësur ka bëtë diçka që s'më ka pëlqy edhe e kom lënë, po që javlin me këshyre javlin, së të mos me ata që si dhënohen. Shumica, jënë anku kërë dhekë kë që në ashtë ka ra pak seriali, po për mu ka qenë mirë, dhe kam po vëndej vlaznik të nëtvejti që shtyhën për pushtet dhe të regon është ta pak realisht që ndodhë me njerëst. Dhe në epizodi këna ndru dhe pak më ndalë pej temave këtë zhondrave që në pak ma serios dhe të shtunë në ora 22 është Deadbeat, është Kevin i cili mundet me po fantazma të me bisedu me ta, kjo e ka për detyr minimum fantazma të nëzjetë problemet e tyre të fundit që me mujtë me pushu të qitë. Serial komedi, edhe është pak eksplisit që ata kena qitë në ora 22. Në prime të mërkurave në ora 22 të Craftsman është Erik Hellenbeck, është në biznesin restaurimit, i merë mobilet e vjetra shtëpit edhe ju japë një jetë të reja tëre. Ta që kanë kësi zanati, kanë kësi zanirva edhe dëshirë për me bu këtë punë. Në prime të shtuneve në ora 23-30 e kemi në performans gata pamëshme të cilët bujnë këse po këndojnë. E zgjidhe një kankë, kanë e bu koreografin edhe kush e bënë mas mirëti e zgjidhe publiku me Duar Turkiti, me thonë Mërhëriti. A kjo e për tiktokere që i bujnë qëto, që mirë. Kogja ka vejz, ka te për shumë sezona. Edhe të lajë është në vejz një që si lajë. Vëllë, kish bo punë, nash ta mja qitë në Big Brother si sfid. Kogja ide e shkonë. Ide e mirë. Për gjatë javës. Për gjatë javës. Për bugjetin. Për gjatë javës. Për bugjetin. Unë me këta të planin, do të pja bojmë dësi. Me dollë të finë, ma që keme post honën, në oran 21 është Dirty South. Êshtë një fëqishëm i qytetit vogël që të li punot për marë një kafeqës e një barë të familjes e saj. Kjo barmenja ose prënarja bënë që mësë dhe të shkën ekstrem për me mbrojt lokalin e vetë. Në kino ne të djelen në ora 21, të djelen arshme për bëtë fjallë, një detektivi jetime, Alex Cross, detektivi jetime për vrasje, e ka detyrën e ti të fundit për me ndjek një vrasës serik, që quajtur Picasso. Kjo për i vrahëm biznesmenet në Detroit, edhe kjo ka për detyrën me gjithë. E bo nervos këgja shumë e atësarën, edhe bët... E bo në atikur. E bo në atikur. Crossit
del pe vetës edhe i shkelja dhe moralin, nështë ti për me jep fund njëra për gjithmonë kësaj. Kino dytë mërkurën në ora 20, premjere kemi Buffalo, të është Pek Dahti, cilja po mënohet me dalë nga Buffalo, New York, për me ndjekë studimin në shkollën e saj të ëndrave, por pa mundësi ekonomike, ajo hem botën e krimit, në më thonë, për me mbledhë borgje. Kështu, ajo mbledhë pare edhe mënohet me ndjekë ëndrën e saj. Pa ka shumë si Breaking Bad, që më film. Në kino dytë premten, në ora 20, është His All That, është film për adolescentë, të më thonë, një vajzë, po është blogera, se me thonë influencere, që ka morë për detyrë me transformu shukën e sajtë klasës me bo prom king. Edhe, ja dhe në banë. O, manë fundë. Manë fundë dhe tregove një. Dhe dhe dashurohet të mëtoj që dhe në vedi që amurë se është prapë. është prajnë një kërra, dhe nuk e këshirë një. Shka ndodhe të gjithë. Të gjithë mund zakonisht tu mbetë të shjetë, po mire ki, prajnë të prapë. Prajnë, është të tregoj, është dhe vetë vara. Kino 3 marë të nura 21 e Shanghai. Nuk është horror, është më shumë dramë edhe mister. Në vendosën vitet e 40-ta, një Amerikan shkën Shanghai i korruptuar edhe të pushtuar nga japonezët, për me zbulu se që ka ndodh me shokën e ti që ka vdik. Për me zbulu këto, a i futet me puru për një gazetë atje, me një pseudonim tjetër, edhe zbulu një sekret shumë atë madhë se që ka ndodh atje. Filmi atje për mirë, që të spokalzaj që a buhet, se duhet me pa të martën është. Të martën s'ka praj mune në më këshirë. U këthim të fraza e zakonshme, po une përbëj një shaj dikun. Që kalzohat që? Emire ka kalzohat që ka ndonë në fund filmit. Po, është Big Brother, kemi edhe kësi situata që jashtë zakonshme. Dojna për jashtime. Falinderit shumë, ne të presim prapë javën e ashme, po qështu ka pak të naspojlerat filmat. Dikun, ku është atë arsyshme bënë? Falinderit për ftesën. Në vazhdim për herë të fund dhe presim për sëri Lorinën me parashikimin e motit.